Muslimane të veçën prezanton. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Para se të fillojmë mësimin e sotshëm, fëmijëve herën e kaluar pata kërkuar të sillin vizatime të cilat lidheshin me Ramazanin. Dhe me Ramazan normalisht i lidhet shumë gjëra. Kemi agjerimin, simbolikat e saj, namazi që është namazi teravive, xhamia që shumë gjithë falim xhami, iftari, syfyri, hëna, sepse ne shohim hënën kur ka ardhur hëna e Ramazanit, apo cilët kur shihshin dhjetërt hënën, a ka dalë hëna në qiell dhe çelshin agjerimin. Pra të gjitha këto janë ato gjërat që mund të vizatonin fëmijët dhe elhamdulillah kanë sjell. Kamila na dha dy fotografit, Allah shërbleft, dy këto dy vizatimet e saj, ka bërë qabën, për e ka bërë me dritare dhe me derë. Mashallah, shumë e bukur, dhe ka shkruar te Ramazan. Shumë e bukur, mashallah. A dini që qabja përpara ka pas dy dyer, jo një derë, po dy dyer. Me njëra derë hyrin, tek tjetra e përdorin për dalje. Shumë e bukur. Dhe ka bërë një tjetër, kjo tregon që është në vërtet shumë e zonja. Ta largojmë pak sepse ndriçon shumë. Ja. Super xhami, super të bukur, mashallah, barakallah. Cili tjetër ka vizatim për të na sjell? Abjani, ma jep. Amir. Bëjmë më shumë pas ngjati se ngjati. Jo. Ti je jo. Abjani ka bërë mashallah si arkitekt. Se u mbaj aty kur ta kërkoj jo. Mirë. Dhe ta bëjmë shumë. O profesor, jemi mësim. Jemi në mësim. Jeni mësim. Ullu dhe dëgjo. Allahu shpërbleft. Nëse do më të shkosh, shko pa më thënë fare. Ama ullu dhe dëgjo tashi. Mirë? Po apo jo? Po. Do me nejtë atë do me ikë? Do me ikë. Pse? Nuk të pëlqime nejtë të mene ty? Jo. Nuk të pëlqime nejtë të mene? Jo. Mjep dorën, suj selamu alaikum dhe shkon. Mirë. Mashallah, Allahu të rytë. Abjani e ka po si arkitekt. Mashallah, shikoni. E rregullt, me kënde, me ngjyrat të cilët i ka kombinuar shumë bukur. Mashallah. A e dini që portokallia kombinohet me blu? Abjani ka zgjedhur ngjyra. Shumë, mashallah, shumë e bukur. Kamila kishte bërë edhe një diçka tjetër shumë të lezeshme, mashallah, Allah e shpërbleft. Shumë e bukur. Kjo është zemra më e bukur në botë. Allah e shpërbleft Kamila. Barakallahu fiki. Harisi e ka vërë qabën me katër dritare, mashallah. Shumë e lezeshë. Shumë e bukur, mashallah, Allah shpërbleft. Me gjithë se jo, fakti që kanë gjithur akte, jo, është ai shiriti, unë thash dritare, po është ai shiriti, arova. Po të da kishe bërë dhe këtu anësh. Se u da? Masha Allah, Allah është për bleft, më bërë në. Edhe se u ta ka bërë di shka të vogël, se vogël farë është dhe veta, jo, Allah është për bleft. Edhe këtu, ka shkuar Ramazan, ato zënë si gjithmonë që kanë, fëmijët e vegjël zënë e bëjnë gjithmonë në brapsht. Masha Allah, shumë e bukur. Prit. Profesor, sot e vizet e vizet gjami tjere ka si në nëjë. Masha Allah, në lena Allah. Shumë? Po. Kurse Zeidi ka bërë diçka super. Ka bërë një libër. Subhanallah. Mun ka surprizu po fuqishëm fare për Zotin. Kur e hap dhe shfleton, desha tash ndaj me ju. E ka bërë nga librat, subhanallah me fjallë, valej. Parathënje. Këtu ka parathënje. Këtu është Bismillah, emri Allah. Tu ka sill, vallai ka subhanallahu sikur me qen libri i tritorit, wallahi ladhim. Islami, ihsani. Edhe pse është Islami imani, pra Islami besimi dhe ihsani, pesë syllat e Islamit i ka sill. Tu imani është besimi në Allah, në pejgamberët dhe këto ka mësuar ai, të tjerë do t'i shtojmë mbrapa. Shahadeti, la ilaha illallah, ka sjell shkronjat,
shkrinjët arabisht, ka sjellë këtu Bismillahirrahmanirrahim, me atë mënyrën e vetë shkruajtur Subhanallah, përse i ka sjellë. Edhe këtu ka sjellë shahadetin. Subhanallah. Fëmijët janë mbledhur duke parë këtë librin, është me të vërtetë vallai mrekullueshëm. Emrat e profetëve i ka renditur ashtu siç i ka mbajtur mend, super, mashallah. Rreziku i shirkut, shirku nga bërë shumë si horror. Disa lutje të shkurtra, Allah është shpërbleft, si do të ndodhi kiameti, Dejjali, surja Fatiha, zëri. Zëri i egër është zëri i gomarit. I ulët është i mirë. Allah është shpërbleft. Xhamia, ka vizatuar një xhami këtu. Bismillah. Ramazan, Allah është shpërbleft. Ka qa për Zotin, mashallah, vallaj, zejt e ke qa, vallaj, ladhim. Ka folur për vdekjen dhe etapat e vdekjes. Shenjat. Qa është shenja e muslimanit është? Simboli, Michel, xhamia me hënën, shumë bukur. Në regull, për indrit, shenjat kishtë rinjive, fytyra jondaj, detyrat jondaj Allahut. Kurse këtu, ka qenë diçka, po ka bërë muslimanët e vegjel. Me ato, subhanallah. Allah është shpërbleft për Zotin. Wallaj, mu më ka surprizu. Ka thënë dhe diçka për Hoxhë Ibrahim Nunin, se kush është kës... se kam parë në jërë shumë live për bërë. Të gjitha... Nuk do t'i lexojmë të gjitha, sepse në qoftë ky dhe prindërit më japin leje, unë do t'i bëj një review këtij libri. Pra do të bëj një video vetëm për këtë librin. Vetëm janë çunat nga mrava thonë në hap hapet i shohim të gjitha paqet. Mashallah. E ka qaf për Zotin. Zejdo, je shumë, shumë i mirë. Smart Selam. Tu të regot disa aplikacione më duket. Zejt të regot gjitha vetëm shkurtimisht. Namazi. Po që janë këtë një gjyra tu? Nga bo për qef. Për qef. TikTok është rjetë me pizët në votë, për Zotin po. Kjo aplikacion është musliman bashme. Dëshovim gjitha. Praf muslimant e vejgjil, muslimant e vejgjil, kënë install, ka muslimant e vejgjil aplikacion? Ushtë të shëja të telefonin, se si ma ha? Ja, një sekund, tu poshtë, është klasa! Këto dhe shovim. Këtu është klasa jonë. A di në që është kërrethi këtu në vest? Është ai ringu, po të shimni të kësut e mien ato jashenjat e ringu të që të ketë dritë, mënyrë që dali pamin sa më e pastër. Subhanallah. E Jubi, Zejdi, Ubejdi, Jasini, Abjani, Adni, unë jam njëri i mirë. Je shumë i mirë, Allah shumë le. Edhe kaq, Michel, libri vazhdon. Unë do të ja... Kjo është libri, super. Allah shumë le. Baroj librin dhe inshallah unë do të mundohem të punojmë bashkë dhe do të bëjmë kështu si libër me të vërtet të lezetshëm. Edhe nëse mundësohet pasaj dhe ta botojmë inshallah. Shumë i bukur, Allah është shpërblet. Jepja, do i kërkosh leje prindërve dhe nëse na të lejon dhe prindrit, unë do t'i bëj një review, do ta shohim komplet si video, të qartë parë inshallah. Allah është shpërblet. Tani të kthehemi ke historia, të gjithë në përvende. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, jo, aty ishit nga prit, 2. Jo, kërkoj halalik juve që të bëtë durim drejt tani duke parë ato vizatimet, po besit, ja vlen do njerë për të bërë diçka ndryshe. Historia e radhës, iblisi nuk u dorzua, iblisi nuk u dorzua. I gjithë populli Adit, në fillimet e veta, ishte monoteist. Monoteist do thotë që të besosh vetëm një zot. Ishin besim të pastër. Dhe vazhduan kështu për disa breza. Pasi që, si thonë, të vjetrit e tyre i tregonin për ndodhin e Nuhut a.s. I tregonin atyre, pra bive të tyre, gjysh i tregon të djallit, nipit, baba i tregon të djallit, i tregonte për fenë Allahut, i tregonte për mësimet që Nuhu kishte lënë dhe transmetuar, por si me kalimin e kohës, filluan këto mësime që të harroheshin, dhe filluan njërë që të largoheshin nga besimi i pasër dhe i drejtë, filluan njërë që të largoheshin nga morali dhe punët e mira, Muhammed.
Subhanallah. Shejtani nuk u dorzu. Ja, ja, ja. Shejtani kishte dhënë besën para Allahut. Kishte dhënë llafin që deri në ditën e gjykimit do t'i largonte njerëzit nga rruga e drejtë. Dhe ai bënte çmos që premtimin e tij ta mbante. Subhanallah. A dini pse them subhanallah? Iblisi bërë një premtim për një vepër të keqe. Edhe premtimin e mban. Për me arrit atë vepër të keqe ta bëj. Ndërsa ne, kur premtim për veprat të mira, nuk e mbajmë premtimin. Po pse mor shejtani është më i mirë sa ne? Edhe për veprat të këqija e mban premtimin. Ne për veprat të mira mos ta mbajmë premtimin. Shejtani kur nuk është më i mirë sa ne? Ama duhet të jemi nga ata që janë të besës, nga ata që janë të emanetit, nga ata që janë të drejtë kur e mbajnë fjalën, kur e japin fjalën, ta mbajnë atë. Dakord? Ha Muhamedi. Pastaj. Pastaj. Maja aty, pastaj. Mirë, Allah është problem. Filluan me kalimin e kohës të harroheshin historitë për tufanin. Ose më sakt, arsyeja pse ndodhi tufani. Ajo përmbytja e madhe. Njerëzit e dishin mas shumë kohësh, popullin Ad e dishin që ka ndodhur një përmbytje. Po arsyeja pse ndodhi përmbytje kishin harru. U përmbyt bota, a më kuptoj, a u përmbyt, ja, sepse nuk të regonin më se është përmbyt bota, sepse njerëzit adhuruan dikot tjetër përveç Allahut. Subhanallah. Po. Edhe vazhdua të harrojë dhe vetë tufani dhe njerëzit dal nga dal, duke ndjekur hapat e shejtanit, filluan të kthehen përsëri në idhujtari. Filluan të adhurojnë përsëri idhuj. Filluan të ndërtonin ato statuet me duart e tyre dhe t'i adhuronin ato, subhanallah. I besonin ato si Zot. Mendonin se ato kanë fuqi për të mirë dhe për të keqe. Mendonin se ato idhujt, statuet që i ndërtoishin ato statuja, ka fuqi të cilë shiun, fatin e mirë. Ha? Kishin frikë për tyre, i luteshin atyre, shpresonin për tyre, subhanallah, si të ishin Zot, ndërkohë që ato ishin lodra që i kishin ndërtuar dhe gdhendur me dorën e vetë. Ata ishin njerëz që Allahu, siç thami, kishte begatuar me mirësi të shumta, Henesi, jo, jo. Të lutem. Të lutem, vazhdimësimi. Allah shpëtë. Ata ishin njerëzit më të zhvilluar të kohës vetë Muhammed, subhanallah. Njerëzit më të zhvilluar në ndërtim. Askush nuk ndërton të do të nesi si kurse ata. Po ta kesh vëmendin tu, as nuk vjen për të qeshur, as si që. Ndë që i sërin, subhanallah. Ata ishin njerëzit më të përparuar në ndërtim, por si ishin njerëzit më të prapambetur në besim. A ishin ndërtues. Ndërtimin e njihshin më mirë se çdo kush tjetër. Ama nga ana tjetër, ata idhujt i ndërtonin dhe i besoshin pasaj për Zot. Kjo tregon mi fjalë sa të prapambetur që ishin në botë kuptimin e besimit. Subhanallah. I kishte dhënë Allahu i lartësuar, ju kishte dhënë atyre super fuqi, po themi, ishin shumë të fuqishëm. Ishin me trupat mëdhej, ajsa tregohet se i quanin gigantët. Ishin trupat mëdhej. Mishet, krasime popujt e tjera ta ishin, mashallah, shumë të mdhej. Dekord? Në rejo. Arritën një farmasi sa që thanë, kush është më i fortë se sa ne? Harun se Allahu që i kryoj ata, është më i fortë se sa ata. Vërën të tokë. Një? Allah shumë. Nuk ka, mos tjena i të kërën ore. Talëri diku ishë ideja që mos ta majnë dorë të hapi. Një. Allahu derdhi me këtë popull mirësi të shumta përsa ata u treguan totalisht mos mirënjohës. As nuk ka falendëruar Allahu për këtë mirësi, por si u treguan me ndjenjëdhëj dhe arrogant. La ilaha illallah. Dhe frikën dhe shpresën dhe dashurinë dhe lutjen dhe besimin në vend se t'ia drejtonin Allahut, Zotit të gjithësisë që i krijoi, që ju dha burime, mirësi të shumta, që ju dha atyre çfarë? Ju dha atyre shëndet dhe fuqi, ja drejtoheshin idhujve në vend të Zotit të gjithësisë.
Sigur, unë ja kam tregu dhe herë tjetër. Adhni mua më bën shumë të mira, më jep dhurata, më qeras, më ndihmon, qëndron pra me ku kam vështirësi. Dhe unë gjatë gjithë kohës nuk i them faleminderit Adhnit, po i them faleminderit Abianit ose Harisit. Haris, shumë faleminderit për këto dhurata që mi ke dhënë. Ti kam dhënë unë çokoladë, thot Adhni. Jo. Mi ka dhënë çokoladë Harisi. Po jo, unë t'i dhash. Jo, Harisi meriton falënderim. Kështu bëshin dhe njerëzit, cilët adhuron idhit. Allahu i jepte atyre të gjithë të mirat, ato adhuroheshin statujat që i kishin ndërtuar vetë. Urtësi dhe dobi dhe mbyllin. Iblisi, shejtani, tashmë e kishte shumë më të lehtë për t'i mashtruar njerëzit, sepse tashmë ishte shpikur shirku në mesin e tyre dhe dinte mënyrën se si t'i mashtronte ata. Herën e parë kishte të vështirë ai, tashti e dinte fare mirë se si t'i bënte dredhi atyre për t'i largu nga rruga e drejtë, nga besimi i drejtë. Origjina e pastër është rruga e profetëve, besimi i pastër, ndërsa i dhujtaria është jo thjesht besimi i ndotur, por se është diçka që njerëzit më mbrapa e shtuan atë. Nuk është natyrshmëri. Nëse i shihni për shkak ata njerëz që jetojnë nëpër pyje, nëpër ato xhungla ashtu lakuriq, që adhurojnë ato pemët e gjërat, ata kanë dalë nga idhujtaria, ato kanë dalë nga natyrshmëria e pastër. Ato janë bërë idhujtarë dhe kanë ndotur logjikën dhe besimin e tyre. Subhanallah. Çdo të mirë njeriu e ka prej kujt? Prej Allahut subhanu te ala. Qoftë kjo pasuri, qoftë ky shëndeti, qoftë kjo natyrë që na rrethon. Wallahi ne jena në mirësi të mëdhaja. Ai disi natyra që ne kemi, një arabi do i duket xhenet. Xhenet e parajs. Sepse ai jeton atje vetëm në përshkëtira. Po flas natyra, jo ndërtesa, se është po Dubai tash. Po, ata arabët cilët jetojnë nëpër çadra në shkretir, thonë të jetoj unë në një vend që ka ujë të bollshëm, 24 orë ujë. Thotë, unë ujin e përdor vetëm për ta pi, për t'u lanë nuk la mirë në trall, se s'kam ujë, kur mjevet punësia. Në rregull. Idhujtaria, siç kemi thënë, është padrejtësia më e madhe që njeriu mund të bëjë dhe ignoranca më e madhe. Zotë ruajna dhe Zotë falna, qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum.